Të dashur miq, ja të kemi sërish së bashku dhe kam kënaqësinë dhe nderin që të kem unë personalisht dhe ne si televizion, Shkoda Elektronike ekskluzivisht në një intervistë për televizionin Alsat për emocionet përpara Eurovisionit. Jemi kaq pranë të shkuarit të Shkodrës Elektronike në Zvicër për të na përfaqësuar dinjësisht do thoja, dhe pikërisht për këtë dhe të tjera do të na tregojë për fazën përgatitore dhe për emocionet në këto momente do të na tregojnë vetë Shkodra Elektronike, gjithësisht Beatrice Gjergji dhe Kolaca. Nëse mundi të lutem regjiat më mundsoj lidhjen. Përshëndetje, dëgjohemi? Përshëndetje. Më lejoni fillimisht ju them se keni një energji të paparë që unë mundem ta ndjej që këtu në studio, dhe pse në këtë lidhje online jam e sigurt se do takohemi në Bazel të Zvicrës këtë vit, jam e sigurt se vitin e ardhshëm do takohemi në Tiranë, duke qenë se jam e bindur deri diku se Eurovisioni vitin e ardhshëm do bëhet në Shqipëri me 2 përfaqësues si ju për këtë vit. Faleminderit për besën. Faleminderit juve për të gjitha emocionet e bukura që na keni dhuruar deri më tani dhe që jeni pjesë e emisionit tonë. Do doja që ta filloja këtë bisedë që nga fillimi i zjerëm. Unë e di se ju jeni 100% krijues të kësaj kryevepre, sepse kështu nuk e them unë, por ama është cilësuar dhe nga të gjitha mediat vendase dhe të huaja si një masterpiece, si një kryevepër në të gjitha aspektet e saj. Si ka filluar? Që nga notat e para, nga teksti, nga ideja, na tregoni pak. Kënga ka filluar një mënyrë shumë të thjeshtë. Dhe me thonë, Kola më ka thirrë në telefon e më ka thonë, a ke qef me fillu me shkruaj këngë për festivalin e këngës, ta provojmë këtë vit. Edhe unë kam fillu këngën, kam fillu me shkruaj pjesën time që kënoj, edhe mandej ja kam nisë Kolë, se Kola e ka vazhdu punën. Pastaj edhe Kola bën një pjesë shumë interesante, diçka që një kombinim që nuk e kishim dëgjuar në për këngë të tjera. Kol, si ka ardhur ideja për ta bërë këtë? Pse vendose që të ishe pikërisht në këtë format, le ta quajmë? Nuk është vendosa. Beatrice nisi kompozimin e saj, edhe unë thjesht i shtova një dramacitet elektronik, një epicitet orkestral, kompozimit Beatrices, që është pak a shumë, është edhe ideja e muzikës tonë në përgjithësi edhe e këngës në përgjithësi, që është ky dualiteti me fjalë, që janë gjëra të thjeshta, por të njëjtën kohë edhe komplekse. Është e njëjta gjë që thot edhe teksti. Me që se jemi tek teksti, çfarë thot teksti? Tekstin është munduar që ta deshifrojnë gjithkush, jo vetëm ata të cilët flasin shqip, por edhe të huaj të shpërkthyer në shumë gjuhë dhe ne që flasim shqip dhe kemi këtë gjuhë kaq të bukur, kaq të pasur dhe sidomos e veçanton edhe më tepër fakti se është dhe në dialektin shkodran që në të cilin flisni dhe ju që ne tozgve na pëlqen aq shumë dhe aq ëmbël na vjen, kështu që dhe kënga e ka një ngjyrim interesant. Edhe tekstin, siç edhe e tham, e keni përgatitur ju. Çfarë fshihet, çfarë mesazhe, sepse duket si një mal me mesazhe, duket sikur jeni munduar që të përçoni nëpërmjet këtij teksti. Po, teksti, më thonë, pjesa jeme është shumë e thjeshtë. Unë kënoj 1 minutë ku gjithçka shkon në mënyrën të mirë. Unë e shoh si në ëndra, dhe më thoni këtë minutë me sy hap. Unë kërkoj këtë minutë. Edhe filloj me imagjinu, edhe në të gjëra që janë të teksti janë shumë thjeshta, me thonë disa imazhe shumë thjeshta. Qa dio, 1 minutë po luftë, 1 minutë po ankim, 1 minutë i këtë gjë unë menoj, edhe emroj, edhe kja është me thonë pjesa jeme, që unë ja kam, edhe si personazhi jem që interpretojnë këngë, po edhe njëtën teme jam thjeshtë, shoh ëndra me sy hap. E kam pru edhe në këngë, edhe kja kënga, dhe me thonë, si ta Kola përbara, kaj këtë gjë shumë bukur, kaj këtë koncept, dhe me thonë, unë filloj të po ëndra me sy hap, edhe Kola të shpo difton që kërkën a i me pjesën e vetë me bo. Përpse më me i kënga, maron me ëndra me sy hap, kja është, dhe me thonë. Çfarë kërkon, Kol? A ishe ti ai që ja bëre mbar Beatrices kur kërkonte këto, ëndëronte me sy hap dhe tha, okay, do ëndërojmë me sy hap, do ëndërojmë për Eurovision, do ëndërojmë për çmim të parë në festivalin e këngës 63 dhe tani po ëndërojmë për çmimin e parë në Eurovision, pse jo?
Ja, unë ja bëna më të zorshme. Se? Unë mendimin e Lek Gjelosh që ka shkruar pjesën e tekstit tem që recitoj unë, është pikërisht ajo që thash më përpara, me fjalë kja ideja e Beatrices e një botë i minutit ku çdo gjë shkon mirë, e mizotnon mirësjellja midis njerëzve në këtë minutë, në këtë anër. Unë me Leka, me tekstin e Lekës, edhe gana muzikore, se thash më përpara, është si më thanë, që me më rrit në një stad të tillë, me fjalë që një minutë, edhe vetëm një minutë me shku çdo gjë mirë gjithkund, është një arritje epike, është një arritje zorshme, komplekse edhe epike. Kjo është dualizmi i këngës si në tekst, ashtu edhe muzika është edhe dualizmi i përdorimit të instrumentave i qeverisë, instrumentave tradicionale, e muzikës tradicionale shqiptare, me elektronikën, me orkestrë. Me fjalë janë tanë këto elemente që vehen bashkë në këtë këngë, që diktojnë janë pak a shumë dy faqet të njëjtës medalje. Me fjalë një diçka thjesht, por për me rrit një diçka thjesht, rruga është e gjatë dhe zorshme. Edhe komplekse më tepër se zorshme. Përpara se të kalojmë tek pjesa instrumentale që është ashtu shumë e veçantë, do doja tek teksti të shtoja te diçka. A mendoni se kjo këngë ndoshta do ndikojë tek njerëzit si një mënyrë reflektimi që të ndalojmë për një moment, për një minutë, të ndalojmë veten dhe të shohim, të bëjmë paqe me veten dhe me gjithçka që na rrethon, që të mundet të shijojmë atë një minutë dhe sikur e gjithë bota të kishte ndaluar të paktën për një minutë, do shihte se sa mirë do ishin të gjitha gjërat dhe pastaj do vazhdonin këtë dhe për të ardhmen. Si mendoni ju? Ne shpresojmë që gjithë bota apo ata që ndin këngën të ndalohen për 3 minuta të paktën sa zgjat kënga. Absolutisht. Një gjë shumë tërheqëse është dhe pjesa instrumentale. Ka një kombinim, tani unë nuk jam muzikante, nuk kam ndonjë vesh muzikor, po dalloj që ka një përzierje zhanresh. Na shpjegoni pak ju, çfarë ka brenda në këtë zjerr, çfarë ka brenda këtij zjarri? Se më duket sikur ka benzin, dizel, ujë, të gjitha të tana i kanë nga pak. Pa, është kjo që po thoshim më përpara, që janë kja, me fjalë, ka një melodi, jo të thjesht, as melodia që bile për me kënu, Beatrice më flasit në ma mirë për këtë gjanë, të po flet, por për me kënu nuk është e kollaj si melodi, por është e thjesht kuptimin që kapet kollaj për veshit të Negiusit. Këtë kuptim është e thjesht. Melodia në vetvedi është komplekse, ka atë zorën e vetë për me interpretu. Melodia e Beatrices, unë s'kam melodi. Unë kam të kundërt, unë kam këtë thjesht me interpretu, por teksti është i fije teksti i Lekës është i fije ma kompleks. E njëjta gjë është edhe muzika, me fjalë, kjo melodi, me fjalë, që kalon relativisht thjesht veshi i Negiusit, ka ana tjetër, ka një dramaticitet, një epicitet edhe një traditë që thash më përpara për përdorimin e shiftelisë, tanë këta gjëra të përzime bashkë, në mënyrë të tillë që Negiusi ta kapin mesazhin, ka një anë, por ka ana tjetër ta kuptojnë që realiteti është kompleks, është i zorshëm, nuk është aq i thjeshtë sa duket. Përmendet që në fillim se instrumentali është shumë i kapshëm për dëgjuesin. Po, unë kam një kuriozitet, si mundet të qëndronit me një fytyrë kështu drejt dhe pa bërë asnjë lëvizje kur dëgjonit të gjitha ato melodit dhe duke parë dhe lëvizjet e Beatrices, si qëndronit ju pa bërë asnjë lëvizje, si ju bënte shpirti rahat? Unë risha pa bërë lëvizje sepse jam demel, shpirtosha. E shpjegon kjo deri diku atëherë. Dhe derisa jemi tek lëvizjet, Kol më vjen keq, po ajo që ka marrë vëmendje për lëvizjet e saj në këtë performancë ka qenë pikërisht Beatrice. Kanë qenë aq shumë dokumentuara dhe jo më kot. E ke shpjeguar edhe disa herë, por do doja që ta dëgjonim edhe një herë për televizionin ton. Çfarë janë këto lëvizje kaq interesante, të papara deri më tani? A ka ardhur natyralisht duke e dëgjuar ritmin e këngës ose ishte diçka e planifikuar, pastaj ka edhe një koreografi të tërë që i përshtatet siç e shohim dhe tek klipi? Na tregoni pak për këtë pjesën e lëvizjeve. Beatrice? Ashtë menduar me një koreografe. Po, pse kur kam menduar me shku te skena e festivalit,
Nuk o kene thjesht, dhe me thonë për disa pjesë ku nuk knosha me kuptu qa me ba. Atëherë kisha frikë se po ja fusha kot, edhin? Kur jenë skene, je pak si agjitu, në kështu, më është edhe me ja fut kot. Atëherë, unë me këtë shoqen temi, se është koreografe, kena kalu disa darka bashkë, kena bo prova, edhe kam diftu një qef që kam pas. Kam pas qef me bëj këtë stil këcimit, që e ka emnin voguing. Ashtë me taman me bëj dhe me këtë modele e vogut, e revistës vogut. Atëherë ti ban disa gjana shumë skuadrate me vu vedin fytyrën tane, atë kështu. Aja më ka një mu, edhe aja është koreografe, ma ka ba shumë thjesht, e sakt për mu. Edhe gjaja bukur që atë në odhe është që kja gjaja thjesht, që më të bëhë, njën të bëhë dhe njërës tjera, atëherë ta njëna të këcy, edhe në është ta njëna të kalu nej sekund jetit ku nuk menojnë problemet, po menojnë me këcy e me bo qef. Nuk e di sa e keni ndjekur në rrjetet sociale, po di që është tashmë një trend. Pra ka video me këtë pjesë të këngës tuaj, ku të gjithë janë duke bërë këtë lëvizje, janë duke i kopjuar këtë lëvizje. Po, e kam pa. Djem ka shkru një mesazh një vajzë për Zvicret, edhe më tha, unë isha në një vend aty në Zvicër, u di ko një vend, një qytet në Zvicër, aty dola jashtë të shtriteshat, lame, kur pash disa fmi poshtë të këcy baletin tanë. E tha, nuk e pisosha, po, e gjash shumë e bukur. Kështu që një influencë pas ka pas. Po thamë se pa, i fije po, në voglësin dhe me thonë tonë, përsa interneti është shumë i malë. Po, disa njerëz e kanë pa, e disa njerëz janë të e përvu. Por, në si ka... Voglësin se me kanë fund vegjel. Urdhëro? Po. Voglësin se me kanë fund vegjel të kësy. Po, fiksa ashtu. Dhe një gjë tjetër që më duket sikur kanë filluar që ta kopjojnë nga ju, është edhe stili juaj i veshjes. Duket, nuk di do me thëmë, po e përdor aq shpesh këtë fjalën të veçantë unike, sepse me të vërtet gjithçka në zjerë dhe në shkodra elektronike është kaq e veçantë dhe unike. Dhe po ashtu një gjë e tillë ka qenë edhe veshja që ju e keni përdorur edhe gjatë performancave tuaja, edhe gjatë videoklipit. Kush ishte ideatori për këtë veshje? Ka pak elemente moderne, pak elemente tradicionale, ashtu siç ishte edhe instrumentali, edhe teksti dhe gjithçka, do me thënë duke si një kombinimi të dyjave. Stilistja jonë është mama jeme. Qysh në të Të mirë cilën në e përshëndesim dhe falenderojmë që po ashtu e ka zbukuruar dhe më tepër këtë projekt. Po, faleminderit. Aja, po, mundohet shumë për me kriju një gjë unike për ne. Normal që mu më pëlqen me vesh më shumë gjana veçanta, kolla normalisht veshët i fije të zezë, i fije elegant, aja njëri serios, nuk është si unë që kam qejf më vesh që e marë. E mama jam e knaqet për që shpik gjana dhe e bunde me thonë mjeshtrin e saj e ven mi projektin tonë, e thamë që ka herë del në gjë unike edhe prej saj, po. Dhe në syrin tonë si shikues, besoj se ka bërë një punë mjaft të mirë. Po Kolo, ndoshta ato e shohim me diçka tjetër përveç atij kostumit të zi në performancën tuaj që do e keni në Zvicër? Beatrice, e njëjta vlen për ty, a do jetë një veshje e cila është përdorur deri më tani ose do ketë diçka të re gjatë performancës në Zvicër? Per performancën e Eurovizionit, du të foti fije ma gjatë Eurovision, sepse ka një proces i fije ma, ka një fazë që është pak burokratike, po thonë. Jo burokratike, por na kena folë me drejtoreshën, me artistike të festivalit, me radio televizionin shqiptar, edhe me tanë bashkë, me fjalë, me një proces burokratik që në nuk e di, kena vendosë me fjallë tanë bashkë që me banë si me banë. Nërkohë, unë kam blek këpucët, atër me ti diftu. Por të difte këpucët, e se kam blek këpucët. Po nëse mundet, do kishim kënaqësinë. Kja këpucët që kam blek? Për shtatet më duket me veshjen e Beatrices deri diku. Këpuca tjetër është njësej, po të isha të difta edhe tjetërën. Mendova se mos ishin kështu, të ndryshme dhe të kishte diçka më ekstravagante ndoshta në këtë aspekt. Kam përshtypjen se me këto këpucë që do performoni, do ju sjellnin aq shumë fasta që do vazhdoni që t'i vishni gjatë çdo performance tjetër, do i keni se këpucë fatjetëse. Se di se kam një parandjen kështu. Po ashtu, ne në sfond shohim dhe para pak dëgjuam dhe këngën tuaj së bashku me e bashkangjitur domethënë dhe me videoklip të cilin e keni realizuar dhe së fundmi. Padyshim që siç ka titullin, nuk do mungonte dhe as zjarri në mënyrë figurative.
Dhe ku dhe shohim, ku janë të gjitha këto të cilat I folëm deri më tani, janë të përmbledhura pikërisht në këtë videoklip. Çfarë fshihet pas ti? Kush ishte ideatori për ta bërë kështu? Çfarë mendoni se mund të kishit bërë ndryshe tani që e shihni si produkt final, apo ju pëlqen gjithçka që është realizuar deri më tani në këtë videoklip? Videoja është shumë I bukur, dhe me thonë, reprezenton krejt perfekt kongën, edhe është gjoja më mirë që rëtëshoja Kozgjell direktorin shumë të mirë për me në bo video, në këta I kanë emnin Kube Studios, edhe kanë bo një kryvepër, nuk di, mund të qenë shumë, duke si me kanë të bo adina të filmat shumë bukur se nuk I harron. Edhe nuk tham kështu pse jam unë o jena na, është muzika jonë, po me vërtit, na kena bo punën që kanë bo, edhe janë, është mrekullueshme, dhe me thonë është një ekselencë shqiptare që vlerëson shumë Shqipninë, jena shumë gëzum që mundë me prezentu I këtë produkt Europës edhe botës. Na jena shumë gëzum për këtë gjë. Edhe ne jemi shumë të gëzuar po ashtu. Tipike komplet shqiptar. Duket prej tek veshja, tek elementet, tek aksesorët, te gjithçka. Made in Albania. Made in Albania në të gjitha aspektet. Një fakt shumë interesant për këtë projekt, për Shkodra Elektronike këtë vit në Eurovision, ndryshe nga shumë projekte deri më tani të cilat kanë përfaqësuar Shqipërinë në Eurovision, të cilat po ashtu kanë qenë shumë të bukura secila. Këtë vit Shkodra Elektronike ka vendosur që zgjerm të mbetet I pandryshuar, as të përkthehet, as të ndryshohet, do të thonë siç është paraqitur në fillim, ashtu dhe do paraqitet edhe në Eurovision. Pse vendosët kështu? Ne kena ba një, këngë nuk ka në shu, kena ba një remaster, thonë, këngë se ka në aspekte teknike që I kena kalu edhe herë me fjallë, gjithmonë mënimin e radio-televizionit shqiptar, por me ndryshu nuk s'kishte në arsye me ndryshu, se më funksionote kënga. Gjuha shqipe është të përdorur në jo vetëm thjesht sepse përcjell disa fjalë që kanë një kuptim, por edhe është menduar edhe tingulli I fjalëve. Prandaj nuk do të kishte asnjë kuptim me përkthy anglisht me fjalë. Fire, s'kishte kanë njësoj. Fire. Po pra. Zhurm. Thjesht edhe fakti që ka dy rrokje për shembull fire. Nuk tingëllon, zjerm, është bam, është. Po pra, stingëllon, dhe prandaj dhe ne kemi kaq pritshmëri të larta se e dim që nuk tingëllon në asnjë gjuhë tjetër aq bukur se tingëllon shqip dhe nuk ishte si të dalë ndryshe më mirë në ndonjë gjuhë tjetër sepse kjo mendoj se është më e mira që mund të dalë nga ky projekt. Po ashtu dhe shndrit, nuk besoj se është bërë shumë virale si fjalë, përdoret tani e kam parë edhe nëpër komente, përdoret edhe në përgjithshmëri dhe sa mirë sepse shpeshherë I zëvendësojmë këto fjalët e bukura shqipe me fjalë të huaja, dhe nuk besoj se do ishte ndjesia e një sikur të thoshim shine. Keep shining. Ja, si mendon ju? E vërtet. Ju keni fituar festivalin e këngës 63. Na tregoni pak për momentin final. Publiku ishte I ndarë në disa deri në një pikë të këtij festivali. 4, 3, 2 dhe derisa doli dhe finalja ku dolët ju fitimtar në një konkurrencë sipas shikuesve të fortë. Si e keni përjetuar ju këtë eksperiencë? Unë nuk du me exagjeru, po prapë është e pabesueshme për ne, edhe sot. Ka herë më takon Alana I video e momentit të fundit të festivalit e nuk më duket që e kam jetu në atë moment. Më duket si anër dhe thonë një anër që kam pa para disa vitve të fjetë. Jam me sy hapë si parë, po me sy myll. Fik si kënga. Po, ti si ka po me sy myll. Po gëzimi është I madhe për familjet tona, është gjë e bukur që na ka ndodhur në jetë. Kol? Po, edhe mu, sinqerisht, Alana, duket si një anë, si një gjë, nuk e di anë, po si një ngjarje që I ka ndodhur dikujt tjetër në fjalë, që nuk ka marrë pjesë, po si dëshmitar, jo si pjesëmarrësi I asaj ngjarje. Por njëjta gjë ka qenë në ata momentet kur shpall kënga fituese, sinqerisht nuk pak për emocionit,
pak se s'po marrshim vesh prej publikut që po vërtetë. Entuziazmi ishte në nivel. E pak prej sistemit votave që nuk e kuptoj. Allora, se kam kuptuar tamam. Si funksionon atë. As nuk e kuptoj më fjalë, na desh do kohë me marrë vesh që pas kena fitu. Prandaj ke pak ëndër aty ku ishin prezent, imagjinojte që ka kalu. Ma merr mendja. Po? Jo. Ja desha veç me thonë që e kena kuptu, që kena fitu, kur na kanë dhënë kupën në dorë. E besoj këtë që duke keni kuptuar se ka qarkulluar një kohë të gjatë një video e Beatrices, në mos gaboj keni thënë a fitu ma? A fitu ma? Si ishte? Ma tregoni pak, çfarë keni thënë në ato momente? Se vetëm mundemi ta lexojmë prej buzëve se çfarë keni thënë. E kam thënë, e kena fitu ma. Do me thënë e prisnit edhe aman më ta fitojmë se emocionet na mbytën. Tani, duke marrë parasysh emocionet e festivalit, një festival aq i rëndësishëm për të gjithë shqiptarët dhe për industrinë po ashtu muzikore, nuk mund ta paramendoj se çfarë emocionesh do ju përcjellin në Eurovision. Si jeni me emocione deri më tani, jemi kaq pranë, kemi rreth një muaj vetëm kohë për të shkuar drejt Zvicrës dhe për t'i ftuar, siç e thash, do vazhdoj ta them dhe do loboj fort për këtë që për t'i ftuar ata që në Shqipëri presin vitin e ardhshëm. A jeni gati për Eurovision? Ne tu gati sajt të prepartive që në të bëmë. Në këto koncerte që bëmë për para Eurovizionit, të organizuar Eurovizionin, në qytetet ndryshme të Europës, dhe tash kena bën 2, mas nesit kena bën në Salonik e në Oslo, mas nesit e kena në Amsterdam, mas nesit kena një në Manchester, një në Londër, një në Madrid, mos gabohem, nuk kam harruar një tjetër, por këta janë të na përgatit. Të përgatit për atmosferën, janë të njoftë këngëtarë të tjerë, janë të kriju miqësina midis nesh, midis këngëtarëve, midis organizatorëve të ndryshëm. Kjo gjë na ndihmon që me mrit, ashtu na ndihmon që me mrit festivali i fije koshën të paktën si që ashtu në më fjalë, që mas me gjetë vetin kështu direkt në skenë të rusomët. Prandaj ashtu ne i përgatit edhe emocionet, këto prepartit janë të na përgatit edhe kohana emocionale. Beatrice? Po e vërtet, ashtu shto. Normal që emocioni se prep me, edhe sidomos përgjësia, e një fort përgjësin për to njës që na kanë butu atëherë jena të punu, do me thonë du të me punu fort për me mujt me bo so ma mirë, po jo fort për vedi që na kupën e fitume, po shkojmë në Eurovision, po me bo mirë për njerës që na dojnë aty. Aja është gja shumë e madhe për ne, i shala kena me bo mirë. Shala kena me i gëzu njerës. Nga këto pre-party concerts që i keni mbaj deri më tani dhe në përrjet komentet janë shumë pozitive deri më tani dhe po ashtu të gjitha videot të cilat janë montazh së bashku dhe me konkurrentët e tjerë ju fosin në top 5 ose top 3-shen. Ju vetë, për cilin shtetin ndjeni më tepër si konkurrentit, ta themi kështu, sepse ne duhet të jemi jashtë me vetbesim që të themi nuk kemi konkurrencë, ne jemi më të mirët. Na, duke se bëjmë këta prepartit, nuk kena, unë pakti nuk kam preferenca artistike, kam preferencat e njerëzve që kena njoftë aty, prandaj ata dy vëllezërit islandez, që kena kriju shoqni, kanë pëlqyer shumë, dona që të jenë konkurrent. Kishim dashur me kanë konkurrent ato kryesor. Nuk e di. Unë nuk e një për si konkurs, e di që ndoshta duhet me menu si konkurs, po nuk e di muzika, me thonë, ashtë konkurs, për që i shtojmë ndoshta i pëlqen edhe njerëzve si gare, si gjatë, që mundesh me njeke, me numra e me votime, po na që jena mbrëmë nuk e njim si konkurs, për ne është një mundësi shumë e madhe. Edhe artistat tjerë, edhe plus na kena i fillojmë mënyrët edhe që krijojmë muzikën tonë, edhe si pu arrim deri aty, për që na nuk jena një projekt që ka një produksion të madhe mrapa që ja përgatit për këta gjana. Na jena një situatë shumë e vogël, që është rritaku i gjë shumë të madhe, edhe me thjeshtësinë tonë jena të bëjë këtë gjë.
po me tamam thjeshtësi, për që na bëjmë gjëra të shtëpi. Edhe nuk e di, nuk e konkurrentët tjerë janë tonë të mirë, dhe me thonë janë tonë më të mirë të shteteve, normal që tonë janë konkurus, po veç na nuk e njëm si konkurs, na e njëm si një gjë e bukur që na ka taku njëti që duhet me jetu me tonë gëzimin që mundesh me pas në shpirt, e din? Kur ju shoh ju Ne në prezentu vendin tonë, si thama përpara, me një produkt tipik shqiptar, prandaj sinqerisht për ne kjo është një fal maksimumi, s'ka më mirë se kaq. Dhe kur ju shoh ju të dyve merr edhe më tepër kuptim shprehja me kanë shkodran tana i ban. Kështu që ne ju dëshirojmë shumë suksese dhe patjetër ju bëjmë thirrje edhe të gjithë shikuesve tanë që të votojnë në për të gjitha mënyrat online me mesazhe, të gjitha ata të cilët kanë mundësi që të vinë t'ju ndjekin në Zvicër për të brohuritur dhe nga skena e Eurovisionit. Ju dëshirojmë shumë fat dhe ju presim me fitore në intervistën tonë të radhës. Faleminderit. Ishte kënaqësi dhe nder për ne që ju kishim sot në emision. Intervista pavarësisht për fitores, apo jo? Ju jeni të mirëpritur në televizionin tonë sepse na keni dhënë emocione shumë bukura, keni bërë një përfaqësim të denjë të Shqipërisë, kështu që ne patjetër që presim rezultate më të mira, por edhe nëse nuk do jetë kështu, ne e dimë se për ne do të mbeteni gjithmonë më të mirët dhe patjetër që jeni fituesit për ne. Shumë faleminderit. Ishte kënaqësi. Faleminderit.